Unë jam Flamur Shala nga firma Fokus Strategie GmbH në Grendel 19 apo Grendel Shtrasë 19 në Lucern dhe japim sim online në Matematikë. E kem ditën e martë 6 korrekt 2021 dhe jem të kombinacionet pa përsëritje. Kem këtu 8 elemente, 2 pozita. Nëse kem 2 pozita, do të përflasim për kombinacionet pa përsëritje, sepse nuk lejohet, dhe thot, përbërje të njëjta. Dhe thot, nuk lejohet AB dhe BA. Nëse nuk lejohet kjo, dhe thot, nëse nuk lejohet kjo, ne përflasim për kombinacione apo konstelacionet e ekipit. Dhe thot, e kemi një detyrë brenda kompanije, si shembull, dhe ajo detyrë duhet të do të thotë përfundohet të kryhet nga dy persona. Pse e lloj do të thotë e tillë është detyra. Dhe tani duhet me ditë se sa konstelacionet e ekipeve mund të nxjerrim. Nëse kemi 8 persona dhe 2 pozita. Ja mund të nxjerrim do të thotë se AB si konstelacion. AC, AD, AE, AF, AG, AH. BA nuk lejohet. Pse? Sepse nuk jemi te variacionet, te targat, ha? Do të thotë këtu kemi dy lloj targa, AB apo BA, është janë dy lloj targa, po jo dy lloj ekipe, janë, është vetëm një ekip. E pra në këtë rast, thjesht vazhdoj me B dhe ja shtojmë mrapa dhe thot, a kjo është logjika. A, B, A, C, A, D, A, E, A, F, A, G, A, H. Pastaj, B, C, B, D, B, E, B, F, B, G, B, H. Pastaj, C, D, C, E, C, F, C, G, C, H. D, E, D, F, D, G, D, H. E, F, E, G, E, H, F, G, F, H, G, H. Dhe të B, C, B, D, B, E, B, F, B, G, B, H, C, D, C, E, C, F, C, G, C, H. DE, DF, DG, DH, EF, EG, EH, FG, FH, dhe GH. Këtu janë të gjitha konstelacionet unike. E pra, kemi këtu në fillim, 2, 4, 6, 7, pastaj 6 konstelacione, 5, 4, 3, 2 dhe 1 konstelacion. Do të thotë 7 plus 6 plus 5, 4, 3 plus 2 plus 1. Më bëjmë në gjejmë thjesht të gjitha. Dhe kjo në rezultat në na 7 plus 1 janë 8, 6 plus 2 janë 8, 5 plus 3 janë 8 dhe 4, no? Do të dhe kemi të 8 plus 8 plus 8 plus 4 3 e 8 sa janë 24 plus 4 28 konstelacione unike. Nëse përdorim direkt formulën dhe normal duhet me përdorë direkt formulën, por kjo na ndihmon edhe një herë me, do të thotë, a nëse numrat janë të, nëse nuk kemi numra të mëdha. Na nëse kemi të 700 konstelacione nuk i se në zero ato gjatë provimit apo detyrës. Edhe shkruajmë n fakultet n minus k fakultet multiplikuar me k fakultet, dhe kjo është 8 fakultet, 5 për 8 minus 2 fakultet, herë 2 fakultet.
8 fakultet, 5 për 6 fakultet, 2 fakultet. 8 herë 7 herë 6 fakultet, 5 për 6 fakultet, 2 fakultet. 8 herë 7, 5 për 2 herë 1. 8 5 për 2 në 4, apo rishkrujmë se 2 herë 4 herë 7, 5 për 2. Dhe 4 herë 7 janë 14 në 28.